E të mbyty si ka vazhduar prap me mashtrime. Tash me një emër tjetër. Unë jam gazetari e Sandër Mako prej Nacionales, edhe ju jeni e të mbyty si. Nuk jo më. A i ka provu me mashtru një imam të Xhamis. Unë e kam telefonuar mashtruesin. Ba dhe të kime të bo bagesin për mesës të reunionit me talë kronë dhe ty e në Xhamia. Ky e të mbyty si, mashtruesi si dyshohet se e tënë në Serbi, definitivisht nuk ka të ndalër. Kësaj radha i ka provu me mashtru imamin e Xhamis në Busavat të Kamenicës. Me leje të imamit Mervan Kësiku, unë e kom telefonu e dëmbytysin edhe ju kom lajmru si përfacuës i kësaj xhamie. A i ka thonë që kinëse, qytetari me emrin Valdrin Ademi, emër kjo që nuk ekziston në të vërtet, po dënë mja dërgu xhamis një donacion, një automjet për bartjen e kufumave. Dëzën e biseden. Alo. Përshëndet, ja për në dëzën. Po, urnëma. Apo flasë me Valdrinin? Jo, e të vojnë me autobartin. Me kën? Me shlevalin, dolonin. Apo, indirum, nga kanë thonë prej xhamis ato, me thirën qëtë numër? Po, unë të nalë, kohëm dhe ka të dërgu për xhamit juj, më bëheshin fantazera shumë ata, pra? Këta nga xhamia, dhëtë... E këmë njën këtë. Unë e këmë njën këtu, e pagu një shlepagën e bikomin, se pagu një shlepagën asë që me nga më më këtë. A e kanë këthy prapë të Valdrinja? Ja, ja, se kanë këthy prapë këtu. Ku, në cilin vend? Oshtë në Mbroj. Mbroj. A mujna na me ardha atje direkt? Apo që shkojnë si procedura? Se neve na duhet vesh një fletë registrim, ku përbojnë a pagesin. Ti duhet me bërë timin. Bajlet e kime të bërë pagesin për mesës të reunionit me talë kronë dhe ty e në xhamia ty. Me të jetra të gohën e smekejt. A ju e bini direkt këtu? Na e bina. A, okej, sa është pagesa, mundet me nga dërgu dikosh një emën bë emën, në emër të kujt me... Në pagesa bëhet në emën drejtorit. Në zyren tonë, ti dërguet donat, pagesa në 330 euro dhe në vend. Po, do të thëtë, veç qatë pagesë e bojmë, e dogonë? Dogonën e ka kryjë, Valdrini ka kryjë këtë. A, okej. Okej, a mund është me nga përcjellë për allën foto edhe dhonat, qka që shtekë du të mi përcjellë na? E, dhonat unë ti që e emnin dhe emnin drejtorit. Po më kështë emnin fotokopë fotën e letërën e vdimit gruës Valdrinit. Okej, pa problem. Mui me ti tërguës. Pagesën për sa kryinit që me ditë, unë e kur shkojnë venë, kur njësë në ti që e fatët e kumbit. Okej, jo nga besojnë që e kry pagesën me njëherë, vesë për sa mund është ta në ti me shku. Unë në ora, nëse e kryinit me njëherë, ma që fatët në ora 5 që ma ti. Në ora 5 pas dite? Po. Okej, vesë njësë me të dhonat. Okej, kjo është të vazhdu duke bo presjen me thirë, pra për me shku me bo qatë pagesë 330 euro me vestrinin njën, edhe pagesa bohët, po thëtë, në vranje të Serbisë. Do thëtë, si kur e dëmbyty që i maheret që i ka bohët i njëti sistem. Do më thonë, pagesa bohët vestrinin njën, pagesa shkën në Serbia, tjetër hisit prej dikujt, që të pagesë 330 euro nuk mujnë me bo kja? Jo, së në bankë, se kjo gërbet dhe jem. Oke, su në bëm pja tjetë, a mëj me kontaktu këta direkt me pytë? Valdrinin kontaktojnë të qova në umën, bëzdishka për panikoni më dohë, e doni se doni një këtej pratë. Jo, po e di, ju e një veç shlepi, po mënej, po dhe ishta me full direkt, se mas i për xhamin. Për xhamin e ka një zërani. Oni për... Po. E ta shumë më si besoni vlerat luftës, e këtej prapë në dhe në tonë, se senzu vynë mukit. Po, jo, adim pëse bëtë pësin dërum? A? Se paka shumë e di edhe formën e mashtrimit, unë jëmë gazetari ose Sandër Mako prej Nacionales, edhe ju jeni e dëmbytysi, edhe... Nuk jo mënë. Qysh më falë? Nuk jo mënë. Po, e do një, je njët i za, edhe krejt këtu dhona, do të të mshili telefonin, është i njët i person, është e dëmbytysi i cili u lajmru edhe maheret,
edhe ka kontaktu ma heret, tash ka provu, dhe më thonë me bo vitim një xhami në Zilan. Reagimi i edhëm bytysit, kur i tregoj se kush jam, nuk është i rastësishëm. Kjo sepse Doni është mundu me më mashtru edhe mu personalisht, duke më paraqit në Facebook me emrin Dibran Hoxhaj. Pasi e pata zbulu se kush është, ja kemi publiku edhe identitetin këtu në nacionale, kjo pat zhduk për një ko. Tash qenë ka paraqit prap të kësytetarët, sikur të kërasti i imamit këtu me emrin Valdrin Ademi. Të gjitha bisedat, emra që ai mi ka dërgu, unë e kom e i përcjell në policinë e Kosovës, të cilët janë të njoftuar për këtë person edhe veprimtarinë e tij, por është problem ta kapim pasi që i njëjti dyshohet se jeton në Serbi. Prej atje, ai bën këtu mashtrime dhe policia serbe nuk bashkëpunon me atë të Kosovës për me kap këtë person. Krejt qytetarët që kanë raste të tilla nga ky person, duhet me bashkëpunu me organet e drejtësisë me i parasit këto raste në policinë e Kosovës në mënyrë që i njëjti me u shpall në kërkim publik me leje të prokurorisë.